Grupi hetimor ka rindërtuar skemën e vrasjes së ish-oficerit të lartë të policisë së shtetit Artan Cuku. Ish-drejtori policisë së Vlorës është qëlluar nga dy persona ende të paidentifikuar në shesh pushimin e pallatit në cilinë ai banonte, pak minuta pasi ishte ndarë nga familjarët e tij. Në këtë atentat mafioz janë përdorur dy armë zjarri, provuar nga gëzhojat e gjetura nga policia në vendin e ngjarjes. Ish-oficeri lart i policisë është qëlluar 5 herë, 4 herë në trup dhe 1 herë në kokë, duke shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Hetimet mbi ngjarje tashmë kanë kaluar prokurorisë së krimeve të rënda, që po punon me grupin e posaçëm hetimor dhe specialistë të drejtorisë së Tiranës, asaj të përgjithshme dhe ekspertë të krimit të organizuar. Për këtë ngjarje ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj ka mbledhur urgjentisht drejtuesit e policisë së shtetit, drejtorin e përgjithshëm Akit Çako dhe dy prokurorë të krimeve të rënda. Policia ka shoqëruar deri më tani 11 persona që janë pyetur për rrethanat e krimit. Mësohet se një nga atentatorët është fiksuar nga kamerat e sigurisë. Me rëndësi për uniformat blu është edhe dëshmia e administratorit të pallatit, i cili pohoi se ka parë një prej atentatorëve. Por dëshmitarët dhe personat e tjerë që mund të kenë informacion, policia e shtetit ka vënë në dispozicion 30 milion lekë të vjetra, pasi çdo e dhënë e sakt mund të çonte më shpejt drejt zbardhjes së këtij atentati që i mori jetën babait të dy fëmijëve.